Gjaku? Po, që e parë që duhet të them është që janë 330.000 fëmijë të abuzuar seksualisht nga priftërinë katolikë, nga viti 1950 e tutje, nga një studim i bërë nga Franca. Dhe e them këtë për të rikujtuar që kleri katolik do të duhet të pres të paktën edhe 3.000 vite, të kalojnë edhe 3.000 vite, para se të flasi për fëmijët, të qaset fëmijëve, të trajtoj çështjen e fëmijëve dhe të bëj deklarata të tilla. Më vjen vërtet shumë keq, duke cënuar profesionistët dhe duke cënuar shtetin e të drejtës dhe shtetin laik që është Italia dhe shumë shtetet të tjera. Dhe ajo çka dua të vazhdoj të them është që qasja e papës, i cili krijon një ndasim midis abortit dhe rrjeteve dhe mjeteve kontraceptive, është deri diku pozitive, pra një pranim të përdorimit të metodave kontraceptive për të parandaluar abortin. Por qasja e të quajturit vrasës, profesionistët dhe të gjitha gratë të cilat të zbatojnë autonominë dhe të drejtën mbi trupin e tyre nuk më pëlqen fare dhe mendoj që është një e vërtet që i përket vetëm papës dhe klerit katolik dhe nuk na i përket neve të tjerëve. Mendoj që mënyra më e mirë për të parandaluar abortin dhe për të parandaluar abortet klandestine është edukimi seksual dhe parandalimi i abortit dhe e njohura e të drejtës shëndetësore që kanë gratë për të vendosur për trupin e tyre dhe për të vendosur se çfarë do të ndodhi me trupin e tyre. Nuk mendoj që e drejta apo fjala e fundit, qoftë edhe një diskurs publik apo një diskutim, duhet t'i takoj burrave të cilët nuk kanë mitur, duhet ta rikujtoj, nuk ngelin shtatë zënë dhe nuk e pësojnë procesin. A do të një vendim i saj, thua? Mendoj që në botën në të cilën jetoj, minimumi çfarë duhet të ketë gruaja është e drejta për të zbatuar autonominë mbi trupin e saj, të marë gruaja vendime mbi trupin e saj. Duhet të rikujtoj gjithashtu që procesi abortit, prandaj quhet proces, sepse është një rrugëtim i vështirë, jo vetëm për personin që e kryen, por edhe për personat që e rrethojnë dhe që janë grupi i suportit i këtij njeriu. Kështu që nuk mendoj që çasja ku mjeku, profesionisti i cili zbaton ligjin e një shteti laik quhet vrasës, quhet sikario, pra vrasës me pagesë, duke e barazuar me vrasësin me pagesë, i cili është një person i cili nuk e zbaton ligjin, përkundrazi shkel ligjin. Kështu që kjo qasje e papës, me thënë të drejtën, më kalon pothuajse pa fjalë dhe më vjen shumë keq që këto deklarata kthehen në deklarata politike që do përdoren pastaj nga qarqet ekstreme për të ushqyer edhe më shumë këtë ndasin politike që është krijuar jo vetëm në Amerikë, po edhe në shumë vende të tjera evropiane, ku po vihet në dyshim e drejta shëndetësore bazike e gruas. Jo vetëm kaq, po do doja shumë të rikujtoja të gjithë ata që do të mund të përdorin këtë deklaratë të papës, duke thënë që e drejta e abortit që ka ardhur si rezultati një lufte të vazhdueshme të grave dhe të qarqeve feministe apo të grupeve feministe, ka ardhur si rezultat i numrit të madh të vdekjeve që posonin nënat e reja, por edhe fëmijët për shkak të aborteve klandestine dhe eliminimi të drejtës shëndetësore bazike të gruas të kësaj të drejte, nuk do ta eliminoj abortin, përkundrazi do rrisë edhe njëherë numrin e aborteve klandestine. A duhet të ndahet dhe të komentohet dhe të vendoset kjo gjë nga Papa, nga president, nga po themi Trump, nga Kamala Harris apo nga të tjerë, apo duhet vendosur nga ekspert? Sepse ka shumë shtete që vendosin ligje, po ligjet varen nga politika, kanë të drejtë politikanët të vendosin në bazë të vendimit dhe mendimit të tyre, apo duhen pyetur ekspertët? Sigurisht duhen pyetur ekspertët, sepse në një situatë të tillë do të doja shumë që një zonjë e cila ka shpërdhunuar dhe ka ngelur shtatzën nga ky përdhunim, të pyeste papën nëse ajo do të kishte të drejtë të abortonte dhe nëse do quhej vrasëse, nëse ajo do donte kërkimin e të drejtës së saj dhe rikthimin në një jetë normale, duke parë që nuk ka qenë nuk ka bërë një sjellje promiskue apo një aktivitet me vedije të plot dhe nuk ka qenë ajo fajtore në këtë situatë. Mendoj që duhet jenë sigurisht ekspertët që flasin për një çështje të tillë, duke marrë parasysh hapësirën në të cilën jetojmë, të drejtat që kanë arritur gratë, ekuilibrat që mund të prishen nga këto deklarata dhe shumë pasoja që ne mund të kemi edhe ne si vende jo evropiane, padyshim edhe vendet evropiane, po edhe ato shtete të cilat në një farë mënyre e drejtojnë botën. Elona, ta pyes pak Elonën, pastaj vite këtu pastor se pashë doni të flisnit. Elona, sa pyeten ekspertët në lidhje me të tilla vendime dhe sa e drejtë është të flasi qoftë papa, qoftë një prift, qoftë një hoxh, nuk dua ta përcaktoj të prerë me thik për të tilla çështje.
Sigurisht që mendimi i ekspertëve, mendimi i organizatave të cilat kanë evidenca, kanë kryen punë kërkimore, kanë statistika të cilat i ndihmojnë për të kuptuar një fenomen të caktuar janë shumë të domosdoshme. Dhe në fakt janë organizatat të lider në botë, si që është IPPF-i, Federata Ndërkombëtare Planifim Familjar, OBSH-ja, që është që merret organizata botërore shëndetësisë apo UNFPA-ja, organizata të rëndësishme të cilat në vite kanë ndihmuar për të ofruar shërbime, por edhe për të ndërgjegjësuar popullatën, sepse në një çështje kaq sensitive, siç është çështja e abortit, padyshim që kanë sensibilitete të ndryshme, por ndërkohë përplasen edhe rryma apo grupime të ndryshme, të cilat për shkak edhe të një orientimi ndryshe mundet të krijojnë konfuzion, por nga ana tjetër edhe keq informojnë popullatën. Sigurisht që ne jemi në një demokraci dhe çdo person është i lirë për të folur, por është e rëndësishme që zëri ekspertëve të dëgjohet. Dhe në fakt, un kam dalë disa herë në studio apo në formatet të ndryshme televizive për të folur për sa përket abortit, sepse besoj që bëjmë gjithë dakord, unë këtu po edhe të ftuarit dhe apo kush na dëgjon, se aborti është një diçka e dhimbshme, një traumë në jetën e një gruaje apo të një vajze. Por nga ana tjetër, është një e drejtë themelore e gruas, ajo nevoja për të vendosur vetë për trupin e saj. Sigurisht, askush nuk do që të përfundoj një grua në një abort, prandaj punohet me metoda planifim familjar, prandaj punohet me edukimin seksual, si që thaj dhe Jacqueline pikërisht, që gratë dhe vajta tjetë të përgatitura të vendosin vetë. Po, për çfarë ndikimi ka në mas dhe në popullat komente të këtyre personave? Papa Francesku është një figurë që dëgjohet, respektohet e të tjerë me radhë, dhe a kanë një ndikim të drejtë për drejtë në popullat? Sigurisht, papa është papa dhe dihet, por sikur se e thash, për shkak edhe të grupimeve të ndryshme fetare, pa dyshim që kanë mendime të ndryshme. Unë nuk them që aborti është diçka e mirë, aborti pa dyshim shumë traumatik, por nga ana tjetër, duhet folur më shumë për metodat e planifikim familjar, për mënyrën se si të rinjt të edukohen, se si gratë ta kuptojnë nevojën që duhet të jenë të informuara dhe të shkojnë të marrin informacione e duhur që të mos përfundojnë në një abort. Por, nga ana tjetër mos harojmë që në çështjen e abortit pastaj futen shumë problematika të tjera. Në qoftë se neve kujtojmë se çfarë ndodh në Poloni apo çfarë ndodh në Irland apo dhe në vende të disa shtete të tjera të Amerikës, abort